diskutimet mes Britanisë Madhe dhe Bashkimit Evropian lidhur me luftën kundër emigrantëve të paligjshëm, do të zhvillojmë tani një bisedë me zotin Naim Hasani, avokat në Britaninë e Madhe. Mirëmbrëma, kënaqësi që kam në këtë komunikim. Mirëmbrëma dhe faleminderit, kënaqësia për mua. Zoti Hasani, në samitin e Granadës u fol për një plan për migracionin ku bënte pjesë edhe Shqipëria. Marrëveshja në fakt është rrëzuar, por a mendoni se mund të ketë një marrëveshje tripalçe dhe këtu e kam fjalën për një bashkëpunim mes Britanisë së Madhe, Italisë dhe Shqipërisë dhe konkretisht me çfarë mund të kontribuojë vendi ynë? Faktikisht, samiti organizuar i Unionit Politik Evropian, ose Komitetit Politik Evropian në Granada të Spanjës, ishte një arenë ku u përplasën mendimet e Britanisë dhe të Bashkimit Evropian për sa i përket menaxhimit të kufive dhe menaxhimit të emigracionit paligjshëm, ku Britania ka parë një numër të madh emigrantësh ilegal që arrin me gomone nga Franca nëpërmjet kanalit të La Manshit, por në këtë kontekst Bashkimi Evropian është përballur me një numër shumë më të mall emigrantët paligjshëm që vijnë nga lindja e mesme ose nga Afrika, po edhe padyshim edhe nga vende si Pakistani apo Afganistani apo edhe vende të tjera, dhe Britania faktikisht nga që është nuk është antare e Bashkimit Evropian ka kërkuar që të jetë pjesë e sistemit të informimit për rrjetet kriminale dhe ose sistemit të informacionit brenda Bashkimit Evropian, dhe në mënyrë që vendet të Bashkimit Evropian dhe Britania të kenë akses të njëjtë informacion në mënyrë që të merren informacione për grupet kriminale, për kriminalet që veprojnë në mesdhe, që organizojnë trafikimin e paligjshëm, emigrantëve të paligjshëm, dhe ky informacion të shërbej autoritetet britanike për të identifikuar dhe vënë para përgjegjësisë kriminalet të cilët organizojnë trafikun e qenie njerëzore, pra trafikun me gomone nga Franca drejt Britanisë. Jo më pak se disa orë përpara se ky takim të zhvillohej, Britania kërcënoi që do të largohej nga ky takim nëse nuk do të shqyrtohej kërkesa e saj, dhe është shqyrtuar, por arritur një marrëveshje mes Britanisë, Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian për të luftuar këtë fenomen të rrezikshëm dhe për të padyshim për të parë informacion të pasur, informacion të përbashkët me kriminalët që veprojnë dhe organizojnë një trafik të tillë. Prandaj Shqipëria ka një rol të rëndësishëm në këtë mes. Po, dhe për qëndruar edhe më tej tek roli i Shqipërisë, më herët në fakt ka patur ide për ngritje të kampeve për azil kërkuesit. Mendoni se ky është një problem politik në Britani që po synohet shpërndahet edhe në vendet e tjera? Pra, për ta thënë shkoqur pyetjen, a do të ketë kampe azil kërkuesish në Shqipëri? Unë mendoj se Shqipëria mund të japë një kontribut të madhë në luftën kundër grupeve kriminale që veprojnë nga vendet të dryshme të mesdhell, por dhe grupe kriminale shqiptare që veprojnë, që organizojnë dhe drejtojnë elementet të këti trafiku të të mërshëm të qenëve njërzore, dhe në këtë plan Shqipëria mund të bashkoj me Britaninë, mund të bashkëpunoj, të bashkoj forcat, të bashkëpunoj me Bashkimin Evropian dhe në mënyrë që të vijnë para përgjegjësisë ata që kriminalë që organizojnë, trafikantë që organizojnë ultime të tjera vdekjeprurëse. Për sa i përket ngritjes së kampeve për refugjatët, unë nuk mendoj se Shqipëria ka kapacitete të tilla për të menaxhuar një kampe të përmasave me mira emigrant, për duke parë se është një vend i vogël, rreth parë dhe gjithmonë Shqipëria shihet si një vend tranzit ku emigrantët kalojnë dhe askush nuk mendon se mund të ndalojë të qëndrojnë në Shqipëri, edhe po të paguheshin me miliona euro nga Britania dhe Bashkimi Evropian për të ngritur qendra për mbajtjen e refugjatëve. Unë mendoj që ditë është shumë e rëndësishme do të ishte shumë e vështirë për qeverinë shqiptare dhe autoritetet shqiptare për të menaxhuar një kampe të tilla, dhe në përgjithësi unë mendoj se Shqipëria po mendon të luajë një rol ndoshta parsor në
në sytë ndërkombëtarëve që të jenë pjesë aktive e identifikimit dhe vendjes padrejtësisë të kriminalëve të cilët kryen vepra të rënda të tilla trafikimit të qenë njerëzore, por nuk duhet të harrojmë në këtë kontekst se Shqipëria ka dy elemente të rëndësishme negativ të këtij procesi, që është një, prodhon fatkeqësisht një numër kriminalësh të cilët merren pikrisht me organizimin e kësaj e këtyre aktiviteteve kriminale me përmasa ndërkombëtare, dhe e dyta, Shqipëria vazhdon të prodhojë azilkërkues emigrantë paligjshëm që largohen nga vendi për përshjellë ata me gomone. Po, për të qëndruar tek largimet, do doja të kuptoja pak se si është trendi së fundmi, si paraqitet numri i shqiptarëve të cilët emigrojnë në mënyrë legale drejt Britanisë së Madhe. Ju keni transmituar edhe në kronikat tuaja, por në çdo media në Shqipëri, siç është ka qenë edhe në çdo media në Britani, që qeveria britanike aktuale ka vepruar dhe vazhdon të veprojë me dorë të hekur ndaj emigrantëve paligjshëm, por duke munduar dhe të gjejë çdo lloj mase për të frenuar këtë fenomen të paligjshëm. Ka dy element të kësaj. Një është frenimi i një fenomeni me pasoja vdekje prurëse se që kemi parë kalimit me varka në përmjet kanalit Lomash, një të ngushtitat më të vështira në botë, dhe dyta ana humanitare e saj, përbalja me këta emigrant që vinë, të cilët janë njerëz fatkeq, dhe ofrimi i ndihmës dhe mbrojtjes ndërkombëtare të tyre, dhe dyta është vënja para përgjegjësisë dhe para drejtësisë dhe dënimi i trafikantëve, i grupeve kriminale që kryen këtë tregti të tmerrshme me jetën e njerëzve. Këto janë dy aspekte të cilat Britania tash më sa duket e ka pranuar që duhet të ketë edhe bashkëpunimin e Bashkimit Evropian për ta penguar, zvogëluar dhe ndoshta edhe ndaluar komplet këtë fenomen. Por ardhja e emigrantëve të paligjshëm me gomone vazhdon, ka vazhduar edhe gjatë vetë, megjithse ka rënje në përgjithësi rreth 25% e numrit të emigrantëve paligjshëm krahasuar me vitin e kaluar. Ajo që është një lajm i mirë në kuadër të kësaj fushate intensive të fuqishme të vitit të kaluar nga qeveria britanike dhe mediat britanike, por edhe marrëveshjes së Shqipërisë me qeverinë britanike për rikthimin e emigrantëve paligjshëm, ka një rënje drastike të qytetarëve shqiptar që marrin udhime të rrezikshme të kalimit me gomone drejt nga Franca drejt Britanisë. Numri i qytetarëve shqiptar që kryen kalime të tilla të rrezikshme, të paligjshme, ka rënë në mënyrë drastike. Ju falenderoj shumë për këtë komunikim. Faleminderit edhe juve.